Allahu subhanahu wa ta'ala gëzohet për pendimin e robit të ti më shumë se sa çdo gëzohej një njeri I cili niset në një udhtim dhe ndalon bashkë me kafshën e ti pran një peme për të pushuar ndërkohë e ze gjumi dhe kafsha e ti largohet qohet, shikon nga një anë nuk e gjen kafshën e ti Shikon nga ana tjetër nuk e gjen kafshën e tij. Shikon përsëri nga ana tjetër nuk e gjen kafshën e tij. Derisa lodhet duke kërkuar, e kap etja dhe uria, kthehet tek vendi ku kishte qëndruar në fillim, ulet dhe ndërkohë shikon se kafsha e tij kthehet tek ai, madje edhe litari I saj në dorën e tij. Allahu subhanahu wa ta'ala gëzohet për pendimin e robit të ti më shumë se sa që gëzohet këj person prandaj vla dhe motër pendohu tek Allahu I lartësuar sepse Zoti I gjithësis e pranon pendimin e robit të ti